në këtë edicion do të ndiqni. Kancelari Gjerman Olaf Scholz dhe presidenti francez Emmanuel Macron kanë shprehur gatishmërinë e tyre për të mbështetur dialogun Kosovë-Serbi. Këtë interesim e ka mirëpritur kryeministri Kurti. Në 23 vjetorin e themelimit të policisë së Kosovës, Major Avdi Berisha thotë se rrugtimi nën pet ku ne punojnësit në institucionin e sigurisë është sfidë dhe privilegj. Disa prindër dhe nxënës të paraleleve të ndryshme në shkollën Mazllum Këpuska ditën e sotme kanë vendosur të protestojnë para dyerve të shkollës. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë përmbledhje informative të televizionit Syri. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka mirëpritur interesimin e Gjermanisë dhe Francës për mbështetje të dialogut Kosovë-Serbi. Kancelari Gjerman Olaf Scholz dhe presidenti francez Emmanuel Macron dy ditë më parë kanë njoftuar se kanë angazhuar këshilltarët e tyre për të mbështetur dialogun për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. E në lidhje me këtë deklarim, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se mirëpret interesimin e Gjermanisë dhe Francës për të ndihmuar në procesin e dialogut. Ne e mbështesim faktin që dy shtete kaq të rëndësishme evropiane dhe njohse të vendit të Kosovës, vendit ton, republikës ton, që nga fillimi, do të ndihmojnë ndërmjetësimin e Brukselit për një marrëveshje ligjërisht obligueshme që e ka në qendër njohje ndërsipërme. Kreu qeveritar foli edhe për respektimin e plot të UID-s për dokumente midis Kosovës dhe Serbisë. Ne kemi insistuar për liri televizjes dhe e du të nënkuptante liri të plot televizjes, me qenë se liria e cunguar nuk është liri, dhe këtë gjë zëvendës kryeministri është duke adresuar edhe me ndërmjetësit. Por në pikat kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbis, pa dyshim që ajo vlen, veç se unë e kuptaj që nuk mund të kemi liri të cunguar apo të pjesëshme të televizjes. Këto komente, kryeministri Kurti i bëri pas ceremonisë së shënimit të 23 vjetorit të policisë së Kosovës. Të qenurit policë në Republikën e Kosovës është përgjegjësi, sfidë dhe privilegj. Kështu ka deklaruar në 23 vjetorin e themelimit të policisë Major Avdi Berisha, i cili ka 2 dekada që i shërben komunitetit në nënpetkun e uniformës së sigurisë. Policia Kosovës ka filluar punën me 6 shtator të vitit 1999 dhe sot shënon 23 vjetorin e themelimit të saj. Gjenerata e pare policëve të Kosovës kishte gjithsej 176 pjesar, të cilët pas trajnimit i shërbyen vendit si policët e parë në territorin e Kosovës. Major Avdi Berisha, i cili prej 20 vitesh është pjesë e drejtorisë rajonale të policisë në Gjahov, tregon për rrugtimin, sfidat dhe privilegjet e të qenurit policë. Rrugtimi është sfidues, por është edhe pjesë e krenarisë të secilit pjesëtar të policisë së Kosovës. Është ndjerë veçantë të shërbesh një popull siç është populli i Kosovës. Policia e Kosovës fillon me rekrutimin e pjesëtarëve në Akademinë e Kosovës për siguri publike, pastaj për 24 muaj ndodh edhe trajnimi themelor për të gjithë të punësuarit në policinë e Kosovës, dherë një pavarësimin e tyre dhe pastaj ata konsiderohen si policë të pavarë në kryrin dhe tyre në policore në teren. Gjithashtu, Major Berisha dha një mesaj për të gjithë të rinjë që duan të i bashkangjitën policisë e Kosovës. E jeni në organizatën të unë, është ndirë dhe privilegjë të i shërbe një vendit të unë, është ndirë dhe privilegjë të i shërbesh Kosovës të unë, është integritet i paluhatëshëm të të qenit faktorë e mbrojtjes së sigurisë dhe jetës së gjyqtarëve. Sot, ndërkaq kur policia ka fest, Major Berisha thot se bashkëpunimi me qytetarët në shërbim të përbashkët të komunitetit duhet të jetë i vazhdueshëm. Të shoqëruar me prindërit, një grup nxënësish nga shkolla Mazllum Këpuska u mblodhën sot para dyerve të shkollës duke kërkuar nga mësimdhënësit që të ndërprejnë greven dhe të fillojnë mësimin e rregullt për fëmijët.
Disa prindër dhe nxënës të paraleleve të ndryshme në shkollën Mazlum Këpuska ditën e sotme kanë vendosur të protestojnë para dyerve të shkollës. Fillimi i mësimit sa më shpejt është kërkesa kryesore nxënësve të ciklit të ulët në këtë shkollë. Kam dalë sot këtu për me protestu, për me në këthy mësimi, se kështu nuk bën, pa mësu, nuk është njërzore. Unë kam dalë me prindërit, me shosnin, për me fillu shkolla sa ma shpejt është e mundër. Prindërit thonë se i kuptojnë kërkesat e mësimdhënësve, por në secilin rast, fëmia duhet të jetë në rend të parë. Ata duhet të shkollohen pasi që është drejtë tyre, thot një nga prindërit. Ne si prind jemi mbledh për me kërku drejtën themelore të fëmijëve për me qenë sot në shkollë. Asnjë gjë tjetër pavarësisht kërkesave që plotësisht jemi dakord, vetëm të drejtën e fëmisë për marrëdhaj sot në shkollë mes me qëndrun shpirt. Greva mësimdhënësve ka filluar që nga 25 gushti dhe po vazhdon edhe ditën e sotme në shumicën e shkollave. E kjo situatë ka shqetësuar prindërit të cilët po kërkojnë nisjen e mësimit sa më parë, e megjithatë ata nuk u pritën ditën e sotme nga ndonjë mësimdhënës në këtë shkollë. Se nxënësit po humbin shumë për mos vjushmërinë e mësimit, e thot edhe veterani arsimit Fetidashi në Gjakov. Sipas tij, dialogu social është zgjidhja më e mirë e dy paleve të përfshira në këtë çështje. Edhe këtë shtator viti i ri shkollor nuk ka filluar ashtu si që ishte planifikuar. Nxënësit po vazhdojnë të qëndrojnë në shtëpi pa fajin e tyre. Kjo për shkak të grevës nga zbashku e cila po vazhdon ende. Mirë po çfarë mendojnë veteranët e arsimit për këtë çështje? Fetidashi dikur u theqë si arsimit në Gjakov, shpresë qetësimet e ti, pasi që orët e humbura nga përvoja që ka në fushën e arsimit, thot që nuk do të zëvendësohen kur dhe kjo do t'i dëmtojnë nxënësit. Duhet të ulen dhe të gjejnë mirë kuptimin e ndërqel në mes veti dhe të realizojnë qëllimet përkatëse, edhe qeveria edhe sindikata, e jo të lijen nxënësit pa mësim. Mësimi i cili humb tash, se fundja arsimtarët janë për nxënësit, mos më qenë nxënësit, nuk është arsimtari. Mësimi cili humbtash nuk zavendësohet kur. Sa do të bëjnë plane, programe, çfarë do, shkollat, drejtorët e shkollave, zan, mësimi i humbur nuk zavendësohet. Veterani arsimit gjithashtu u shpreh se mësimi virtual nuk ishte zgjidhje tjetër, por kjo grevë ka dhe dialogu do të ishte zgjidhja më mirë për të dy palet e përfshira. Pandemia diçka jashtë vullnetit tonë, që mujtë me nalë ne, a greven mund të nalin, greven mund të themi më, ndërpritit sot edhe njës nuk ka më greve dhe asimtart e vazhdojnë mësimin edhe shkojnë në për klasë të veta, në benzansit e vetë. A në kohët pandemis, në s'ke mujtë me nalë pandemin, mi thonë, më shkojnë që të shkollë, për jonë që të shkollë. Kështu që ajo ka qenë obligushme, dytërushme, me u bo ndalimi mësimin, dhe më thonë. Ndërkohë në njoftimin e fundit të publikuar nga zbashku thuhet se greva mund të zgjas me muaj nëse nuk plotësohen kërkesat që ka kjo sindikat. Krahas mësimdhënësve grevën po vazhdojnë edhe punëtorët e administratës në komunën e Gjakovës. Mirëpo grevistët kanë zgjedhur të kryejnë disa shërbime emergjente për qytetarët. Materiali në vazhdim na një më shumë se cilat shërbime ofrohen nga këta grevistë. Ka disa ditë që punëtorët e administratës komunale në Gjakov janë në grevë, por të njëjtit janë duke ofruar disa shërbime emergjente. Qytetarët të cilët presin për viza, ne nuk mund t'i kthejmë mbrapsht, thot Selman Sahiti, kryetari shoqatës sindikale të administratës në komunën e Gjakovës. Si këshill grevist, jemi marrë vesh që të gjitha rastet emergjente, të cilat ne i kemi vlerësu edhe pse në administratë, aty ka emergjenca, kemi vlerësu që disa shërbime do të kryhen. Kryhen ato të cilat kanë termine për viza, jemi interesu që askuj mes me jahup ato, certifikatat e bashkive familjare të cilat nuk nxerren prej e kioskeve, janë nxerë, dhe regjistrimet e reja të fëmijëve janë kryt të gjitha shërbimet. Sa i titutje thot që të gjithë punëtorët janë në vendin e tyre të punës që nga ora 8 e mëngjesit. Është ngatru koncepti bojkot dhe greve. Greva është në vendet të punës. Ne ju kemi përgjigj vazhdimisht punës prej 8 deri në ora 4, se cili shërbys civil është në vendin e tij të punës. Jemi në vendin e punës vazhdimisht. Dhe çdo rast që është emergjent do të shërbehet për së cilin qytetar. Përndryshe, qytetarët për sigurimin e certifikatave të lindjes dhe ekstrakteve akoma janë duke shfrytzuar e kioskët.
Vetëm gjatë muajit gusht në Shqipëri janë arrestuar 4 efektiv dhe 26 të tjerë të proceduar. Një raport i publikuar nga Agjencia Mbikëqyrjes Policore citon se brenda radhëve të policisë në lidhje me krimin, pikpyetje të shumta ka edhe mbi rokaden e emrave që ndodh her pas here. Me një situatë kriminale në vend gjithnjë në rritje, ku dhe përfshirja afektive të policisë me grupet ka qenë në kohë të ndryshme kryefjale lajmeve. Agjencia Mbikëqyrjes Policore publikoi raportin më të fundit mbi punën e saj. Ajo që bie në syrë se vetëm në muajin gusht, agjencia ka arrestuar në flagrancë 4 punojës policie, ndërsa në prokuri kanë përfunduar 26 oficer të policisë së shtetit dhe numri 1 i gardës. Një tjetër pikë është dhe sektori i ankesave, ndërsa vihet re që për këtë muaj, dy drejtorit për të cilat qytetarët ankohen më së shumë. Ato janë sektori për rendin dhe sigurin publike si dhe policia rrugore, të cilat pasohen nga drejturia hetimit të krimeve. Ndonse diçka atill nuk flet për situatën kriminale në vend, ajo jep një pasqyrë lidhur me abuzimet që ndodhin në krye të detyrës. Rikujtojmë kur testi antidrogës i cili do të aplikoj për një pjesë të mirë të oficerve të policisë, u ndërprej pas një shpjegim. Ndërkas njëri prej efektivi, cili do të testoj për përdurimin e substancave narkotike, qëlloj marmën në shërbimit një të rinë në Tiran në fund të vitit 2021. Vis testit antidrogës, aja që kalon boshlëqet të më dhanë në heqen nga radhët të policisë efektive të inkriminuar, është edhe vetingu. Edhe pse nisi në nëntor të vitit 2019, dështoj për shkak se nuk u realizua në afat. Nga momenti nisjes së këtij procesi deri tani, Komisioni Jashtëm i Vlerësimit e ka finalizuar vetingun vetëm për 63 efektiv të policisë, por seansa fundit për drejtuesit të policisë u bë më 17 mars të këtij viti. Veç problemeve brenda radhës së policisë në lidhje me krimin, pikpyetje të shumta ka dhe mbi rokadën e emrave që ndodh her pas here. Ndonse sistemi parashikon post në varësi të gradës, ajo që ka ndodhur në polici me emrat e vjetur e me drejtori të reja, po ndodhe dhe sot e kësaj dite. Diçka të tilla zvetish drejtori i përgjithshëm i cili vinte nga brezi i ri nuk arriti ta ndryshonte. Në fund situata kriminale në vend vijon të jetë problematika aq sa grupet dhe përplasjet mes tyre bëhen të hapura, ndërsa zbulueshmëria është në nivelet më të ulta të saj. Dhjetë persona është bilanci të vdekurve nga një sulm me thik të ndodhur në Kanada. Mediat e huaja raportojnë se kanë identifikuar dy persona të dyshuar për sulmin e ndodhur, ku njëri nga ta të dyshuarit është gjetur i vdekur. Një nga të dyshuarit e sulmit masiv me thik në Kanada, ku mbetën të paktën 10 të vdekur dhe 18 të plagosur, u gjet i vdekur, njoftuan autoritetet kanadeze. Policia kanadeze konfirmoi se gjeti trupin e njërit prej dy vëllezërve të kërkuar për sulmin me thik të së djeles në provincën Saskatchewan. Daniel Sanderson, 31 vjeç, u gjet i vdekur me lëndime që nuk dukej se ishin vetë shkaktuar, deklaroi Blackmore, oficer komanduese policisë mbretërore kanadeze në Saskatchewan. Ai u gjet i vdekur në James Smith Cree Nation, një komunitet indigen me rreth 3400 banorë. Damien është akuzuar për vrasje të shkollës së parë, kurse Miles Sanderson, 30 vjeç, me 3 akuza për vrasje të shkollës së parë. Kryeministri kanadez Justin Trudeau i quajtë të sulmet të tmerrshme dhe zemërthyese dhe falenderoi reaguesit e parë në teren. Këngëtarja Vesa Smolica ka arritur të rrëmbejë vendin e tretë në festivalin e orit në Maqedoninë e Veriut, duke lënë prapa shumë shtete ballkanike. Vesa përfaqësoi Shqipërinë dhe debutimi i saj u mirëprit shumë nga audienca dhe kritika e festivalit. Këngëtarja Vesa Smolica është paraqitur me këngën Kaj në festivalin Orit Fest 2022, ku u vlerësua me vendin e tretë. Vesa përfaqësoi Shqipërinë dhe për të është në nder i veçantë të fitoj çmim në festivalin e Orit. Pjesëmarrja atje më mundsu prej tekstshkruesit Adni Shahilit, ishte edicioni i 26 atje që u mbajt, me ftyra eminente që nga mbar Evropa, që kanë konkurru me këngë të veta, si që kanë bëhë dhunë me këngën Kaj, që kanë shkrujt me tekst vet dhe me melodi vet, me producent nga Gzim Lazri, u vlerësova nga njëri prestigjioze, cilët janë përbërë nga organizator të festivaleve, këngëtar nga Kroacia, të njohur në gjithë Ballkanin, edhe kompozitor po ashtu.
Kënga Kaj është romanc, tekstin dhe melodin e së cilës e ka përgatitur Vesa. Po, teksti, zakonisht tekstet i përfshi me romanc, dashni, është tema më aktuale që s'mund të më bëj bajat asnjëherë. Kështu që është që emocionet mune më përshu më ndryshe dhe mune më kuptu më ndryshe prej krejt ndjekësve të të muzikës për mes asoj teme. Për këngëtaren Smolica, festivalet janë promovime të mira për këngëtaret dhe ajo thotë se është rikthyer në festivale pas disa kohësh. Festivalet për këngëtar të llojit si jon që kënojnë live bashkë me band në programe të ndryshme muzikore janë gjithmonë të domosdoshme dhe është promovime më e mirë për një këngë që e realizon ai këngëtari live-it. Shoqëria e tregut muzikor është i madhe dhe ka vend dhe hapësirë për gjithë. Planet e këngëtarës për të ardhmen janë të sjellë këngë të reja për të cilat ajo shprehet se do të publikohen së shpejti. Notaret e klubit të Notit Vllaznimi edhe në një tjetër kampionat kanë dëshmuar rezultate të mira. Kësaj radhe të tre notuesit përfaqësues të klubit në Gjakov u kthyen me 11 medalje. Në kampionatin e Kosovës në pishina të shkurt, rra 50 metra të mbajtur në Mitrovic në data 30 dhe 31 gusht, klubi Notit Vllaznimi është paraqitur me tre garues. Adi Zeneli, Klea Dobroshi dhe Liz Dobroshi nuk u kthyen duar bosh nga këto gara, duke fituar kështu së bashku disa medalje në kategori të ndryshme. Trajneri i klubit, Tymer Lota, u shpreh kënaqur me paraqitjen e notarëve të klubit. Kemi pas rezultate shumë të mira, kemi marrë 14 medalje. Po ka pas vendat parë, vendat dytë, vendat tretë. Si pas Lotës, tash situata për këtë klub vështirësohet pasi që nuk ka një pishin të mbyllur, ku notarët mund të zhvillojnë ushtrimet dhe zgjidhja vetme mbetë të udhëtimi në pej. Janë garat edhe një muj e gjithë, po tash në pishin të mbyllën. Po dhe të mënojnë, po jemi për momentin tash jemi pa pishin, pas të vitje, veç që vendosim më shumë këta klubit, do të më thu prapë mbajt pesë. Për momentin Gjakova s'ka pishin të mbyllur. Notarët e klubit me gjithatë janë në përgatitje të vazhdueshme për garat e radhës të federatës. Ballkani po bëhet gati të debutojë në grupet e ligës së konferencës, ku të ejtën brëma do të jetë sfida e parë. Ballkani dhe Kluzhi do të përballen me fillim nga ora 18:45 në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë. Ballkani po bëhet gati të debutojë në grupet e ligës së konferencës, ku të njëjtën brëma do të jetë sfida e parë. Kampioni në fuqi i Kosovës në ndeshjen e parë do të përballet me kampionet e Rumanisë, Kluzh. Ballkani është në top form, ku ka marrë 3 fitore në 3 ndeshjet e para në kampionat, madje të gjitha me rezultat të njëjtë, 1-0, duke mbajtur portën e paprekur në 270 minuta. Forma mirë e Ballkanit i ka lënë përshtypje edhe mediumit rumun Pro Sport, që madje ka quajtur kampionin në vendit tonë si Juventusi i Kosovës. Ballkani dhe Kluzh përballen të njëjtën brëma me fillim nga ora 18:45 në stadiumin Fadil Vohri në Prishtinë. Për pas kampionëve të Rumanisë, Ballkani në grup të ligës së konferencës ka dhe Slavia Pragën dhe skuadrën turke Sivaspor. Në vazhdim të ndjekim grafiken e parashikimit të Motit për ditët në vijim. Dita sot më është karakterizuar me më të ngrohtë e me diell, ndërkaq temperatura ka variuar nga 13 deri në 28 gradë Celsius. Por nesër parashihet më të me diell dhe temperatura do variojë nga 14 deri në 30 gradë Celsius. Të enjtën dhe të premtën parashihet më të me diell, ko pas kohë me vranësira, ndërsa temperatura më e lartë do të arrijë deri në 30 dhe 31 gradë Celsius. Sa i përket të shtunës dhe të dielës, parashihet rikthimi i rreshjeve të shiut dhe ulje temperaturës, ku më e larta do të shënoj deri në 25 dhe 28 gradë gjatë këtyre dy ditëve. 10 deri në 23 gradë Celsius parashihet temperatura për të hënën e ardhshme, e gjithashtu rrezet e diellit do të jenë pjesë e kësaj dite. Para se të ndajemi të ndjekim edhe njëherë disa nga informacionet kryesore që kishim në këtë edicion.
Kancelari Gjerman Olaf Scholz dhe presidenti francez Emmanuel Macron kanë shprehur gatishmërinë e tyre për të mbështetur dialogun Kosovë-Serbi. Këtë interesim e ka mirëpritur kryeministri Kurti. Në 23 vjetorin e themelimit të policisë së Kosovës, Major Avdi Berisha thotë se rrugëtimi nën petë ku ne punojnë si në institucionin e sigurisë është sfidë dhe privilegj. Disa prindër dhe nxënës të paraleleve të ndryshme në shkollën Mazllum Këpuska ditën e sotme kanë vendosur të protestojnë para dyerve të shkollës. Kjo ishte gjitha që kishim përgatitur për këtë edicion qendror të lajmeve. Ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Syri dhe rrjetet tona sociale. Mirupafshim.